Policia e Shkodrës ka zbuluar një tjetër tentativ të kultivimit masiv të hashashit. Në malsin e madhe në fazën e 2 të operacionit Alpe të Pastra, janë gjetur dhe azgjësuar 6.300 bim kanabisativa të mbjela në tokë dhe 20.300 të tjerë në kubik gati për mbjelje. Fitanet e mbjelë në tokë dhe në kubik janë azgjësuar ma antë të djegjës përveç një pjese që është sekuestruar në cilësin e promves materiale. Operacioni vjen në kuadrë të planit të masave urdhëruar nga dritori për gjithë shëmi policisë shtetit për teritor të pastrë nga droga, tek policia kishtë siguruar informacione nga inteligenca informative për tentative në kultivimit masiv. Vjojnë gjithashtu jetimet e thelluara për identifikimin dhe kapjen e shtetasve të tjerë të implikuar në veprimtarin kriminale. Tek sa sa i përket operacionit të sotëm, policia arriti vetëm të identifikoj shtetasin AD 55 vjeqë banuës në fshatin polvar malësi e madhe, i cili u shpalë në kërkim. Operacioni Alpët e Pastra ka njësur rrëdhë dy javë më parë në malësin e madhe dhe zonat për rrëdhë, Me një qindë të forca policore të angazhuara dhe gjash dronë me qëllim kontrolin e teritorit malor. Gjatë fazave të ndryshme të kontrolit janë evidentuar disa vendet të hapur arishtas ku dyshohet se në këto përmini parcela mund të kultivohet kanabis. Për këtë në një reagim të mëheshëm të policis thuhej se do të mbahanë në kontrol nga shërbimet në VMC me qëllim parandalimin e tentativave për kultivim të narkotikove. Malësia e madhe dhe kryesisht i gjithë qarku i shkodrës ka qenë mjef problematik sa i përket prodhimit masiv të kanabisit.